gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Falënderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të pastër dhe mbi të gjithë pasuesit dhe pasueset që e pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, jemi përsëri së bashku në mbyllje të këtij cikli të bukur emisionesh Ramazani mes nesh dhe tyre, ose agjërimi ne dhe ata. E thamë edhe më herët dhe është thënë vazhdimisht që ky krahasim bëhet për të parë se ku duhet jemi faktikisht dhe për të treguar se funda fundit edhe ata që ne i marrim si shembull, pra që janë brezat e parë të këtij umeti, ata kanë qenë njerëz si puna jon, mirë po kanë ditur se ku është sekreti i shfrytëzimit, kanë ditur se si ta përjetojnë, sepse faktikisht gjithë sekreti kthehet tek njohja e mirë dhe informacioni i mirë mbi Zotin që ne adhurojmë dhe mbi atë që Zoti ka premtuar si shpërblim për njerëzit që i përmbahen kësaj rruge me devocion dhe devotshmëri. Duke qenë se emisioni ynë, pra ky në cilin ne jemi për këto momente, është edhe emisioni i fundit, do të trajtojmë pikrisht se si e përjetonin ose si jetonin brezat e parë të këtij umeti mbas Ramazanit. Jetojmë në kohë të tilla që njerëzit i përkushtohen Zotit në muajin e Ramazanit dhe mbas Ramazanit jeta e tyre është një jetë kretë si ajo për para Ramazanit. Dhe faktikisht, njerëzit preokupohen për faktin se a u është pranuar Ramazani apo jo. E që t'ja bësh këtë pyetje vetes, do t'jesh shumë i fortë dhe i guximshëm. Pse? Sepse mund t'jetë dhe një përgjigje që ndoshta edhe mund të lejë për të dëshiruar. Të parët tonë thonin se nëse të ngacmon shpirt fakti se Ramazani është pranuar dhe është ngjitur tek Zoti e që Zoti i ka falur gjunahet dhe se ti tashmë je prej banorëve të xhenetit, po që ecin mbi sipërfaqen e tokës, duhet shohësh veten tënde mbas Ramazanit. Nëse njeriu mbas Ramazanit ecën mirë, në kuptimin është i dhënë mbas adhurimit, përkushtimit, kryen detyrimet dhe obligimet, kryen farzët, largohet nga haramet, është i sjellshëm, do të thotë se kjo është një shenjë mirë që Ramazani është ngjitur tek Zoti dhe është pranuar. E nëse njeriu me mbylljen e Ramazanit, madje ditën e Bajramit, fillon dhe kthehet në jetën e tij të mëhershme para Ramazanit, kjo është një shenjë jo e mirë se ndoshta te Ramazani i tij nuk është pranuar. Për këtë arsye të parë tan e përjetonin këtë moment me një lloj ndjesie që i bën të ata ta mendonin vazhdimisht se është pranuar Ramazani i tyre apo jo. Për këtë arsye njëri prej shokëve të profetit alayhi salatu wasalam, Abdullah ibn Mesudi, thoshte: "Sikur ta dija që Zoti jo Ramazanin, por një vepër të mirë të ma kishte pranuar, pra t'isha i sigurt, unë do t'isha njëri ju me i lumtur, sepse Zoti në Kur'an thot, inna ma e të kabbelu Allahum në muttëqin, Zoti pranon adhurimet që i bën njerëzit e devotshëm, e nëse unë jam i sigur që Zoti më ka pranuar qofte dhe diçka, do të thot se unë jam nga njerëzit e devotshëm." Kështu që ne duhet të jemi në këtë rjedhë, vazhdimisht duhet nga brengos fakti se jemi të pranuar në këtë Ramazan tek Zoti apo të refuzuar. Dhe faktikisht ne, jeta jon, adhurimi jon, veprat tona, fjalët tona, sjellja jon janë një argument i gjallë i asaj se Ramazani ynë është ngjitur tek Zoti, e ka pranuar Zoti apo jo. Prandaj, kujdes mbas Ramazanit. Të parët tan mbas Ramazanit kur uleshin me njëri tjetrin, këshillonin veten e tyre ose këshilloheshin mes veti, duke thënë se Zoti
i muajve dhe i Ramazanit është i njëjtë. Pra, nëse ne jemi munduar gjatë Ramazanit, jemi të përkushtuar, jemi të dhënë tek namazit, tek teravit, tek leximi i Kuranit, tek sadakaja, tek lëmosha e tjera e tjera, faktikisht është i njëjti Zot ai që është edhe mbas Ramazanit. Ai Zot që ne e dëshëm më shumë, ai Zot që ne ju përkushtuam më shumë, ai Zot që ndoshta madhështia e tij dhe frika ndaj tij na ka bërë të qajm gjatë Ramazanit, të lutojmë për mëkatet dhe për gjunahet tona, faktikisht është i njëjti Zot edhe mbas Ramazanit. Kështu që besimtari duhet ta ndjejë Zotin e tij edhe mbas Ramazanit siç e ka ndier Zotin e tij gjatë Ramazanit, përkundrazi, një ndjesie e mirë për gjatë Ramazanit e bën besimtarin shumë edhe më të ndjeshëm edhe mbas Ramazanit. Të parët tan, mbas Ramazanit mundoheshin që të ruheshin nga të këqijat, sepse ndonjëherë e keqja mbas të mirës mund të ndikojë keq dhe për të mirën. Zoti në një ajet kuranor thot: mos u bëni thot si shembulli i asaj gruaje që end dhe mbasi ka endur për lhurën gjithë ditën në dark i kthehet nga fillimi dhe e prish gjithë endjen e saj. Që do thotë se njëri mund të bëjë vepra të mira dhe bën diçka që këto vepra të mira i hedh poshtë, i zhvlerëson. Për këtë arsye transmetohet se të parët tonë thonin: ruajtja e veprave të mira që kemi rezervuar gjatë Ramazanit është më e vështirë se sa thjesht të bësh vepra të mira gjatë Ramazanit. Pra që do të thotë se njeriu mund të bëjë vepra të mira, mirë po i ruan apo nuk i ruan këto vepra të mira. Për këtë arsye, besimtari duhet të angazhohet mbas Ramazanit që t'i ruaj, veprat e mira që ka fituar gjatë Ramazanit. T'jap një shembull të thjeshtë. Nëse dikush ka punuar, një muaj të tërë dhe në fund të muajit e prish gjithë punën që ka bërë, nuk do të shpërblehi, nuk do t'ja jepni rrogën. Nëse njëri ka punuar gjatë gjithë Ramazanit dhe pastaj bën diçka që e zhvlerëson punën e tij, atëherë çfarë do të meritoj ky njeri? Për këtë arsye dhe besimtari duhet di se si ta ruaj sevapin e fituar gjatë Ramazanit dhe mos bëj diçka që bëhet shkak apo sebeb që ta prishi atë që ka fituar gjatë muajit Ramazan. Kanë pas thënë të parët tanë: e keqja shoqëron të keqen dhe e mira shoqëron të mirën. Nëse mbas Ramazanit bëjmë mirë, do të thotë se ajo që kemi bërë gjatë Ramazanit ka qenë e mirë, pra e pranuar. E nëse mbas Ramazanit ndryshon jeta jonë totalisht nga mirë në keq, do të thotë se edhe ajo që ka qenë gjatë Ramazanit thjesht ka qenë diçka thjesht e dukshme, aparenciale, po nuk ka qenë, si më thonë, një ndryshim shpirtëror për cilin ka inspiruar dhe Zoti në përmjet adhurimit të agjërimit. Një moment tjetër interesant për mënyrën se si e përjetonin të parët tanë jetën mbas Ramazanit ishte se e përjetonin mbas Ramazanin me tobe dhe istighfar, që do thotë në gjuhën shqipe me pendim të vazhdueshëm tek Zoti. Kushdo që lexon mbi adhurimet në Islam, në përgjithësi adhurimet mbyllen ose në momentin që mbyllen, me pendim tek Zoti i gjithësisë. Ashtu si çelën me pendim, mbyllen me pendim. Pse? Faktikisht ne kemi bërë adhurim, për çfarë duhet pendohemi? Jemi përkushtuar Zotit një muaj, jemi falur, kemi bërë namaz taravije, etj, etj. Përse duhet ky pendim? Sepse vazhdimisht besimtari sheh veten e tij me sy kritik dhe mendon se edhe pse ka bërë adhurim, po nuk e ka bërë ndoshta ashtu siç duhet. Pra, me të vërtetë kemi bërë agjërim, kemi bërë lexim Kurani, kemi bërë vepra të mira, iftare, etj, etj. Mirë, po prap ka mundësi që ndoshta në një moment caktuar jemi ndikuar apo nuk ka qenë aq e kthjellët, aq e pastër situata e brendshme, ndjesia, etj, etj. Për këtë arsye dhe i kërkojmë falje Zotit, mbasi i mbyllim adhurimet, që Zotit na i fali taksiratet apo mangësitë apo, si më thënë, ato probleme që ne mund kemi pas gjatë adhurimit të agjërimit, sepse ato çarje dhe problemi që ka pas agjërimi ka shumë mundësi që me tobe dhe istighfar të fshihen edhe të mbyllen dhe të jetë një agjërim i suksesshëm.
prej momenteve dhe prej momenteve interesante për mënyrën se si e përjetonin ose si jetonin jetën e tyre mbas Ramazanit është marrveshje e përhershme me Kur'anin. Pra një i cili e ka shijuar ëmbëlsinë e Kur'anit, mrekullinë e Kur'anit në zemër dhe në shpirt gjatë Ramazanit, sa herë është rënqetur trupi nga leximi i Kur'anit, sa herë është ndier mirë nga leximi i Kur'anit, ato momente kënaqësie që i kanë ndier gjatë Ramazanit, normalisht e bën besimtarin që të krijojë një lidhje të përhershme dhe një marrveshje me Kur'anin. Ne kemi dëgjuar shumë se si njerëzit i përkushtohen Kur'anit gjatë Ramazanit dhe nuk ka dyshim se kjo është gjë shumë e mirë, sepse ka shumë arsye që ndihmon njeriu që në Ramazan të jetë i përkushtuar ndaj Kur'anit. Mirpo ne në momentin që ndjejmë dhe përjetojmë mrekullitë të tilla gjatë Ramazanit, gjatë leximit të Kur'anit, nuk duhet harrojmë se këto mrekulli mund t'i përjetojmë edhe mbas Ramazanit. Për këtë arsye, ka qenë traditë pra e brezave të hershëm që krijonin një lloj besatimi ose një lloj marrveshje mes tyre dhe Kur'anit dhe mbas Ramazanit. Për këtë arsye është transmetuar se, si më thënë, masivisht ka qenë traditë e tyre që mbas Ramazanit, pra gjatë vitit, e ndanin Kur'anin në 7 pjesë. Që do të thotë, në çdo javë bënin mbyllje të Kur'anit nga kapaku nga pak. Me lexim, me namaz natë. Pse? Sepse njëri i cili shijon në mbëlsin e diçkaje, s'ka ndërmend ta lër, për këtë arsye ai i cili shijon në mbëlsin dhe kënaqësinë e Kur'anit, s'ka ndërmend ta lër këtë gjë mbas Ramazanit. Një moment interesant që ka të bëjë me mënyrën se si të parët tanë dhe të hershmit tanë e mbyllnin ose e përjetonin jetën mbas Ramazanit ishte lidhja e gjuhës. Normalisht besimtari gjatë Ramazanit për të ruajtur Ramazanin e tij, për të ruajtur sevapet e tij, për të ruajtur agjërimin e tij, mundohet që të ruajë shumë gjuhën e tij, sepse gjuha mund t'i hedhë të gjitha veprat nëse njeriu nuk e ruan gjatë Ramazanit. Për këtë arsye profeti Muhammed (sallallahu alajhi wasallam) në një hadith thotë, nuk është agjërimi që njeriu thjesht të ndalohet nga ngrëna dhe e pira. Agjërimi i vërtetë është ai agjërimi i cili ndalon njeriu nga gjërat e fliçura dhe të shëmtuara. Për këtë arsye nëse dikush të shan ose të ofendon gjatë Ramazanit, mos ju përgjigj në të njëjtën mënyrë. Po thuaj, unë agjëroj. Pas kam ngjedhë, nuk kam kohë, nuk dua të merrem më me ty. Sepse unë jam aq i angazhuar, aq i përkushtuar, sa që këto gjëra që ti më thua nuk kanë ndonjë peshë ose nuk kanë ndonjë vlerë tek unë, për këtë arsye unë jam agjërueshëm Zotni. S'kam ndërmend të zbres nga lartësitë e përjetimit të këtij adhurimi dhe kënaqësisë së Zotit me gjërat që janë gjëra toksore. Mbas Ramazanit, gjuha mund të jetë shkak dhe sebeb që Ramazanin të ta hedh poshtë. Nuk ka gjë që bëhet shkak që njeriu të dënohet më shumë se ç'mund bëhet shkak gjuha e tij. Nëse ka diçka që duhet të futet në burg të përjetshëm është gjuha e njeriu. Për këtë arsye, mundohu që mbas Ramazanit të ruash gjuhën tënde dhe të jesh i kujdesshëm. Lutë Zotin gjithsesi që të jemi, si më thënë, të përqendruar te kjo pikë, sepse faktikisht, siç thoshte njëri për burrave të moshëm, kock nuk ka, po kocka thyen. Prandaj dhe gjuha duhet të jetë, si më thënë, moment shumë delikat që besimtari duhet të jetë i kujdesshëm mbas Ramazanit të tij. Ramazani e ka pajisur besimtarin me një armë shumë të fuqishme, që është arma e lutjes dhe e duas, për cilën ne kemi folur në këtë cikël emisionesh. Normalisht njëri i cili e kuptoi mrekullin ose çudin, mrekullibërse të duas dhe të lutjes, normalisht që nuk mundet
nuk mundet që ta lërë këtë mrekulli ose këtë armë kaq të fuqishme mbas Ramazanit. Për këtë arsye thuhej se të parët tan 6 muaj përpara Ramazanit i luteshin Zotit o Zot na jep mundsinë që ky Ramazan na gjej shëndoshë mirë dhe mbas i kalonte Ramazani i luteshin Zotit 6 muaj pas që o Zot, o Allah, çfarë kemi bërë në Ramazan, na e prano. Një njëri që ka qenë, siç e përmendëm pra edhe në emisionin e në emisionet më hershme, në Ramazan me lutjen e tij në kohën e iftarit, në kohën e sufyrit, domethënë ka qenë shumë i lidhur me procesin e mrekullisë së lutjes dhe i ka ndier pasojat e tij thellë në shpirt, pasojat e lutjes, pasojat e saj thellë në shpirtin e tij, nuk mund të shkëputet nga lutja dhe nga duaja mbas Ramazanit. Pra një prej efekteve të mirë që jep Ramazani një ditë është se e lidh me lutjen. Faktikisht kur themi për lutjen, siç kemi përmendur edhe më herët, kemi të bëjmë me tre momente interesante. Lutësi, ai që i lutemi dhe lidhja mes tyre. Lutësi është njeriu, ai që ka nevojë vazhdimisht për Zotin dhe për krijuesin e tij. I luturi është Allahu absolut i gjithfuqishëm, i gjithpushtetshëm, dorën e cilit është gjithçka. Dhe ajo që bën lidhjen mes lutësit dhe atij që i lutemi është lutja, duaja. Besimtari në Ramazan e ka kuptuar mirë këtë gjë dhe sekretin e kësaj gjëje, kështu që edhe mbas Ramazanit është prej atyre njerëzve që vazhdimisht i luten Zotit dhe komunikojnë me Zotin e tyre, sepse adhurimi më specifik dhe më i veçantë i Islamit është lutja. Mbas Ramazanit është vazhdueshmëria në adhurime. Ai që ne kemi thënë edhe më herët dhe është thënë vazhdimisht që njeriu nuk fiket me mbylljen e Ramazanit. Sepse nëse njeriu është si puna e një makinerie ose një motori i cili ka marrë xhiro. Dhe në momentin që mbaron Ramazani, kjo nuk, domethënë nuk është se fiket. E pakta gjë do të shkojë edhe një kohë për inerci. Kështu dhe njeriu i cili është furnizuar me energji në Ramazan, normalisht që do ta vazhdojë këtë gjë edhe mbas Ramazanit. Gjë që e bën njeriu që motorin e besimit ta ketë vazhdimisht në punë. Për këtë arsye, më njëherë mbas Ramazanit vjen një adhurim shumë interesant, që është adhurimi i kujt? I 6 ditëve që përcjellin Ramazanin. Pse? Sepse besimtari është lidhur me agjërimin dhe ka të vështirë të bëjë një shkëputje drastike, për këtë arsye një lehtësim prej Zotit, thotë robim ke edhe 6 ditë tjera. Vazhdimësia në faljen e natës, që do thotë nëse një besimtar në Ramazan, sidomos tani që namazi i natës është shumë afër njëri tjetrit, është teravia, është namazi i natës, domethënë është shumë një i cili e ka ndier shumë mirë, nuk ka ndërmend të shkëputet nga namazi i natës mbas Ramazanit. Një i cili ka bërë vepra të mira gjatë Ramazanit, nuk ka ndërmend që mbas Ramazanit shkëputet. Në momentin që ne vazhdojmë me vepra të mira edhe mbas Ramazanit, pra kemi një vazhdueshmëri, ky është një tregues i mirë për besimtarin se ka përfituar shumë nga muaji i Ramazanit. Dhe në momentin që njeriu fiket me fikjen e Ramazanit, do të thotë se ne nuk gjykojmë për saktësinë e Ramazanit askujt, po themi që kjo nuk është një shenjë e mirë. Për këtë arsye kam pas thënë, nëse do ta dish idha aradta an ta'rifa maqamaka fanzur ila ma aqamaka. Nëse do më di se çfarë vendi ke ke Zoti, shih se me çfarë të ka angazhuar. Nëse të ka angazhuar me të mirë, do të thotë se je i mirë dhe je i lartë. E nëse nuk të ka angazhuar, pra nuk të ka afruar ai ty, se faktikisht kur ne bëjmë vepra të mira, do thotë se ai na i ka çel dyert për të na pas pranë. Do thotë se duhet të hapësh edhe ato defteret, bllogjet, bësh llogaritë edhe një herë se nuk është ndoshta puna aty ku duhet. Mbas, pra nëse flasim ose nëse po trajtojmë mënyrën se si ata dhe ne e përcjellim Ramazanin ose jetojmë mbas Ramazanit, faktikisht gjejmë dy ajete kuranore interesante që bëjnë edhe atë dallimin. Ajeti i parë kuranor është thënia e Zotit: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Zoti në këtë ajet kuranor i drejtohet profetit Muhammed alayhis salam duke i thënë: "Dhe Zotin tënd adhuroje derisa të vi momenti i fundit i jetës." Pra, siç e tham edhe gjatë emisionit, se
përkushtimi, adhurimi është një nevojë shpirtërore që ka nevojë për të shpirti. Ashtu siç edhe njeriu nuk mund të ri pa ngrënë, pa pirë dhe pa kryer, do të thonë ato procese jetësore që e bëjnë jetën e tij normale dhe të mirë dhe të këndshme, edhe shpirti i njeriu ka nevojë për ushqim të vazhdueshëm. Dhe ushqimi i vazhdueshëm i shpirtit të njeriu është adhurimi i të madhit Zot. E ky adhurim nuk ndërpritet derisa të ndërpritet jeta e njeriu nga kjo botë. Për këtë arsye faktikisht domethën domethën ai dallim nuk ka ndonjë dallim drastik mes jetës së të parëve tan Ramazan dhe jashtë Ramazanit. Ose kemi një limit i cili është limiti normal ose i mesëm që ata nuk e tejkalonin jashtë Ramazanit dhe në momentin që vinte Ramazani thjesht lëvizja e tyre ishte nga i mesmi për më lart, nga shkalla e mesme për më lart. Dhe jashtë Ramazanit nuk është se kalonin nën të mesmen. Ndërkohë që ne në kohët tona jetojmë një dallim drastik mes njeriu në Ramazan dhe jashtë Ramazanit. Normalisht nga njëra anë kjo është gjë e mirë, se njeriu ndryshon e përjeton e ndjen Ramazanin, po edhe nga ana tjetër domethënë nuk është se është në një tregues shumë i mirë. Për faktet që ne kemi përmendur edhe më herët. Ajeti i dytë që bën edhe dallimin faktikisht është një moment kur Zoti i Gjithësisë flet për njerëzit të cilët falin namaz, agjërojnë Ramazan, japin zekatin, thot Zoti wa qulubuhum wajila dhe janë të ndrojtur njëkohësisht. Nëna e besimtarve Aisha i drejtohet një ditë profetit Muhammed a.s. Thot, kur Zoti në Kur'an ka thënë, ata cilët falin namazin, agjërojnë Ramazanin, japin zekatin dhe janë të ndrojtur, mosvallë Zoti ka për qëllim, tha, ata që bëjnë imoralitet, ata që vjedhin, apo ata që bëjnë vepra të këqija, pra, ata pavarësisht se bëjnë vepra të mira, po, nga që bëjnë dhe të këqija dhe mëkatet më dha janë të ndrojtur, tha profeti i Islamit, jo, o Aisha, nuk është kështu. Zoti thot ka për qëllim ata njerëz cilët falen, agjërojnë dhe bëjnë vepra të mira, po janë të ndrojtur se nuk e dinë se me të vërtetë është pranuar prej tyre apo nuk është pranuar. Për këtë arsye, pra siç e tham edhe më herët, një vazhdueshmëri në adhurim edhe mbas Ramazanit është një tregues i suksesit të besimtarit gjatë Ramazanit. Për këtë arsye dhe tek të parët tan, jeta mbas Ramazanit ka qenë një jetë pothuajse e ngjashme me jetën e tyre gjatë Ramazanit, pavarësisht se në Ramazan ishin më të përkushtuar për sa i përket lirimit dhe përkushtimit nga angazhimet dhe marrja ose angazhimi me adhurimet trupore, siç është leximi i Kuranit, namazi, vepra të tjera të mira, të cilat janë, si më thënë, një specifike veçantë. Pra kemi diçka që është specifike veçantë e Ramazanit. Dallimi tek të parët për jetën e tyre mas Ramazanit dhe para Ramazanit është pikërisht në këtë fakt. Sepse, ose më fal, se në Ramazan ata dalloheshin nga jeta jashtë Ramazanit me adhurimet specifike të Ramazanit dhe mbas Ramazanit thjesht linin adhurimet specifike, ndërkohë që jeta ishte e njëta jetë. Lut Zotin e Madh që jeta jonë tjetë Ramazan, lut Zotin e Madh që ta ndjejmë Zotin si në Ramazan dhe jashtë Ramazanit dhe vazhdimisht ta ushqejmë veten tonë me faktin se Zoti i Ramazanit është Zoti i të gjithë muajve. Zoti na fal, Zoti na mëshiroft, Allahu na e pranoft agjërimin, veprat e mira dhe punët e mira dhe na bashkoft në xhenetet e tij më të mira dhe të jemi prej atyre njerëzve që do të futen në xhenet nga porta e madhe e agjëruesve që quhet Rayan. Zoti ju shpërbleft me të mirë. Assalamu alaikum, paqja, mëshira, mirësitë, bekimet e Allahut qofshin mbi